SPAK mori të pandehur Hajdarin, Maliqi ka abuzuar me 13 miliardë lekë, ka lënë banorët e Kuçovës pa ujë. Në gjykatën e posaçme u mbajt procesi gjyqësor për kryebashkiakun e Kuçovës, Kreshnik Hajdari, i cili po hetohet nga SPAK për falsifikim të formularit të dekriminalizimit për mos deklarim të një dënimi në Greqi. Dhe për këtë arsye, ai ka kërkuar në seancën e sotme gjykim të shkurtuar, kërkesë kjo që është pranuar nga trupa gjykuese. Në seancë pranishëm ishte edhe Lefter Maliqi, ish kandidati përballë Hajdarit në zgjedhjet e 14 maj 2023 për bashkinë e Kuçovës. Për mediat në përfundim të seancës, Maliqi u shpreh se Hajdari ka pjedhur lekët dhe ka lënë banorët pa ujë, një abuzim ky sipas tij në vlerën e 13 miliardë lekëve. Gjykata e posaçme ka njoftuar policinë e shtetit dhe policia ka njoftuar Hajdarin dhe nuk ka ardhur sot. Kallëzimi është bërë nga ana ime dhe e banorëve të Sinecit. Bëhet fjalë për një grup të strukturuar kriminal që ka vjedhur taksat për disa vjet. Kemi tender 4 miliard lekë. Pale mjedisi të marra të gjitha lekët, nuk ka ujë. Në këtë grup nuk bëhet fjalë vetëm për Hajdarin, por dhe Salillarin. Të gjitha lekët janë marrë, nuk ka ujë, SPAK e merr vetëm për deklarim dhe falsifikim. Janë mbi 13 miliard lekë abuzime në bashkinë Kuçovë, të drejtuar nga ishfaturino Salillari dhe bashkë me Hajdarin e famshëm. Nuk bëhet fjalë vetëm për interesin tim, por të gjithëve. Tha Maliqi.